Agronit për ftesën. Ishte tema shumë e bukur, kështu që unë siç e the edhe nuk hezitova absolutisht që të flisja edhe të artikuloja disa gjëra mbi vibrimin, vibrant, siç është edhe tema, e cila realisht është shumë subjektive dhe unë dje dhe pardje me thënë të drejtën kam punuar jashtëzakonisht shumë për ta sjellë në një formë që juve ju pëlqej në radhë parë, se është e rëndësishme që t'ju pëlqej atë çka ndajmë, sepse kam përshtypjen CreativeMornings, më që janë edhe leksionet të mëngjesit, është shumë rëndësishme me thënë diçka esenciale tashti në mëngjes, që edhe mos të tulateni duke u mundu shumë për të zbuluar edhe konceptin. Unë jam Arlinda Causholli, jam gazetare në profesion, e ndoshta vëzhgimi i hershëm i këtij profesioni, i asaj çka mua më përfaqëson, sepse unë pavarësisht se nuk punoj realisht në një media, po vazhdoj shkruaj, vazhdoj merrem me publicistik, vazhdoj merrem me fjalën, kështu që është një lloj vibrimi që ka filluar ndoshta që në mënyrë krejt natyrale, po edhe shumë të hershme që kur kam qenë fëmijë. Kështu që për të kuptuar pak edhe të qenit vibrant në të gjitha dimensionet, po themi, unë kam bërë një udhtim të vogël që e kam fillu në fëmini. Por përpara se të them atë gjë që do t'ju them pas këtij slajdi, do të them unë të paktën me vibrant, me një lloj përkthimi në shqip, mendoj që është pulsi, mendoj që është energjia, mendoj që ka një lloj kumbimi, pa diskutim, e ka dhe një lloj prekjeje, e ka dhe një lloj dridhjeje. Dhe kjo është në botën ku ne jetojmë, që ne her pas here e harrojmë, por mos me thënë shumë shpesh e harrojmë, edhe nuk kujtohemi që normalisht në qoftë se njeriu do me jetu një jetë qoftë entuziaste, qoftë me energji, kryesoria është që të jetë me energji të mirë, se kjo është e rëndësishme, pavarësisht se edhe energjia tjetër ngajherë na jep leksione shumë më të forta se sa energjia mirë, po që është e rëndësishme me jetu me një farë entuziazmi, me një farë energjie. Tashti, kur unë po mendoja kush është një gjë që mua paqen e ndërgjeshme për pjatin që u vete në tavolinë, paqen e ndërgjeshme për shumë gjëra që ne na i coptojmë pak, si thush, interesat e mira, dëshirën e mirë, leku, format materiale, do më paqen e ndërgjeshme për çka vihet realisht në tavolinë ose në kushtet e shtëpisë, po themi, kur unë kam qenë fëmijë, gjëja e parë që unë mbaj mend, që unë si thush, kam qenë shumë e kujdeshme për ta vëzhgu dhe kam parë rëndom në përshpi, më shumë tek shpia e gjyshërve, ka qenë ky instrument që është fizharmonika. Fizharmonikët në oshtë anë Shkodër e kanë pas shumë të prekshme, e kanë pas shumë të dashtun, e kanë pas jashtë zakon një mjetë për të mbledhur zbashkut, për të këndu, për të thënë një mesazh që neve gjithsesi kur kemi qenë fëmijë na ka bërë shumë mirë. Kështu që tek fizharmonika un kam pa tingujt. Që tingujt mendoj janë shumë të rëndësishëm në mënyrën se si përcillen, në mënyrën se si përhapen, ku përhapen dhe ndoshta ato lloj tingujsh i kam si thosh amplifikuar me kohën edhe i kam shumë me fjalët. Objekti i dytë pavarësisht se unë jam shumë e lidhur me objekte, dhe po thjesht e kam si simbol që mbase të më çojnë te ky lloj mini udhtimi që unë po them. Objekti i dytë ka qenë makina e shkrimit, prapë kjo në shtëpinë time, prapë e gjyshëve të mi,
që un kam ndjekur vazhdimisht trokitjen e tastave që u punonte nga mjesi dendark me përkthime në shumë gjuhë me u hartonin shumë histori sepse të paktën këto familjarët e mi e kishin shumë të rëndësishme mënyrën se si I përcillin edhe historitë që kanë jetu edhe letrat që kanë shkru, sepse ka pas një korespondencë jashtëzakonisht intensive, dhe ju kushtu në një farë mënyrët, ju kushtu në një farë mënyrët edhe fjales. Kështu që të fjala, ndoshta unë u preka në atë lloj, si thosh, fëminie, dhe më pas kalova tek Radio Shkodra, me zërën e kam fillu, që unë mendoj që janë të gjitha elemente që ne në I farë mënyrët në ndimojnë edhe sot, në kompensojnë, janë thembelet tona edhe janë ato që ka ne për cjellim edhe një farë vibrimi tek vetja dhe tek të tjerët. Edhe kjo lëvizja. Lëvizja. Unë kam pas një biciklet pothuajse të njëjtë, Kjo është Bianchi, unë e kam pas Sabrina, po ka qenë biçiklete e kuqe me rrotat vogla, që kam lëvizje jashtëzakonisht shumë, e cila mënyrën se si ti me këtë lloj biçiklete kaloje, sepse me që unë jam rrit në Shkodër, dhe prandaj edhe një farë mënyrë ti çaje edhe fllatin e Shkodrës, çaje ndoshta edhe shiun, çaje ndoshta edhe ajrin e ftohtë, por me këtë lloj biçiklete un kam bërë disa lëvizje qoftë miqt, qoftë në radio, qoftë në teatr me gjeni, por ka pas një zhurm jashtëzakonisht të ëmbël që mu më ka përcjell lëvizjen. Fakti një nga elementet kryesore e të qenit, po themi, vibrant, edhe fakti I një elementi kryesor për mos me unal. Ndoshta këtë e kam të si thush të mbartur dhe vazhdoj ta kem. Më imën shumë fjongo atëherë, jashtëzakonisht shumë fjongo, disa I kam vendosur dikur në kokë, disa kanë qënë në topakot tona të mbledhur njëri tjetërn, por e kam sjell fjongon për faktin e hieshis, sepse mendoj të qenit vibrant nuk ka kuptim pa hieshi, nuk ka kuptim pa një lloj aureole që ne duhet na rrethoj, nuk ka kuptim para një fjale me hieshi dhe të lëmuar që ne duhet ta themi. Nuk ka absolutisht kuptim pa një zë melodios që ty të përcjell të mirën. Nuk ka kuptim hieshia pa një mendim të mirë, pa një mendim cilësor që ty të prodhoj në veprime të mira. Kështu që këto kanë qenë elementi kryesor që kanë qenë të prekshëm. Pastaj dritën e kam kërku kudo. Dritën e kam kërku kudo, më përqeshin drithijet, sepse më përqete procesi që më pas t'i kalon të drita. Edhe tashti ndryqimin e kam jashtë zakonisht të rëndësishëm, qoftë kur punoj, qoftë kur rrim shpi, qoftë kur jam në zyrë, gjithmonë kjo foleja ime një gjanë një loj, si thush, kreativiteti dhe një loj kushtje që mu më përqenë, për të transmitu disa valë që unë I kam të nevojshme për veten edhe për të tjerët për të përcjell atë që ka unë mendoj. Kështu që këtu jam në një mrapasken të teatrit me gjeni duke prezentu me që kam prezentu shumë fëmi edhe vazhdoj të bëj, duke vëzhgu. Gjithmon kam vëzhgu që kur kam qënë fëmi dhe ndoshta vëzhgimi, fakti që ne I lëmë ca gjëra pa vëzhgu, na I fikin ca lampa. Dhe ato, kur fikin lampat, normalisht pastaj edhe drita vjen ose me pahir, ose nuk vjen fare, ose vjen me shkëputje. Kështu që është shumë I rëndësishëm vëzhgimi. Është shumë I rëndësishëm që të paktën unë e kam si leksion edhe e kam si mënyrë që të mos të reshtim asnjëherë që të vëzhgojmë. Çdo gjë. Dhe që kam vëzhgu? Kam vëzhgu njerëzit, se njerëzit I kam pasion, kam vëzhgu elementet që preke njerëzit, në përgjithësi kam qënë kritike të fakti I vetë shkatërimit, kam qënë kritike të fakti
I gjërave që ishin shumë të natyrshme për të zhvilluar mirë, por që njerëzit në mënyrë nuk e di, ngajherë të panatyrshme, ngajherë të natyrshme, ngajherë të sforcuar me shkonin te një pjesë që e kanë dëmtuar disi veten, kanë dëmtuar disi veprimet, I kanë dëmtuar fenomenet, kanë dëmtuar ndërtesat, kështu që ka një këtë e kanë vëzhguar shumë, meqë jam edhe pjesë po themi e medias. Kam vëzhguar shumë sepse kalova vlorën në 97-ën kur kam qenë gazetare me Associated Press. Edhe kam jetuar gjërat dhe këtu kam pas edhe një shkrim të rëndësishëm, më mirë një ark me municion apo një ark me ëndra, cila vlen dhe ka qenë një shkrim që në një farë mënyrë ka qenë një reflektim për faktin se sa veçkatrus jemi ne, si edhe si individ, po edhe si ngajherë me njëri tjetrin. Kalova dhe Tropojën në 98-ën, dhe më thëmë pjesën e luftës, pjesën e mbulimit të luftës, pjesën e refugjatëve që kanë ardhë shumë nga Kosova që ne I strehuam shumë në Shqipëri. Dhe aty vendosa, ose më sa gjatë gjithë këti procesi, por që mori një farë forme, po themi, vendosa që sa rëndësishme është, që sepse veçkatrimi qënë tek ngritja mureve, që ne me ndërtu ura. Sa rëndësishme është që ne mi ullë këto mure dhe me ndërtu ura dhe njëriu me pa a ka në gjë të përbashkët me këto njërës që pëtjeton, në këto komunitet që pëtjeton dhe fillova të ndërtoj urat e mija, noshta imaginare, por që më pas I përktheva në një nisëm personale në 2013-ën që quhet Fit for Future, që është një lëvizje, po themi komunikimi, qytetarie, komunikim me njëri tjetrin, komunikim personal, komunikim në lidhje me fenomenet që ne në ndodhin, komunikim në lidhje me atë që ka ne duhet themi, artikulimi I mendimeve, I veprimeve edhe themelova këta. E cila u hapë shumë, edhe u hapë për gjitha moshat, u hapë për profesionistët, u hapë për rinin, u hapë për edhe për adoleshentët, për studentët, për profesionistët, për njerëzit e thjeshtë, për mësusët, sepse ka prek shumë edhe edukimin, dhe këtu janë në 4 qytete pa përfshi Kosovën edhe shumë gjëra. Tashi, kjo ndihmë për të tregu pak edhe pjesën vibrante që pati, kur unë kam qenë në Prishtinë, aty një vajzë që quhet Ardita Uka, e cila u bë një farë mënyrë nismëtare që unë ta bëja për herë të parë edhe në Prishtinë këtë Fit for Future, që janë disa module, po themi, mentorimi për fuqizimin e pjesëmarrësve, fuqizimin e rinisë, në këtë rast ka qenë e rinisë, arriti të bënte bashkë disa njerës nga disa qytete të botës, ku se cili nga këta, pavarësisht se kjo është pak mungesë modestie, po që unë do ta po e them, shkrujti një dedikim që u përcol në Spaj, aty u jemi në Kadizbiles, ajo, po unë e vura Spaj, New Jersey, Gjermani, Londër, Paris, Prishtinë, North Carolina, kjo do jetë një nga kujtimet më të bukra dhe surprizat më të bukra që unë kam marë, dhe këtu, pavarësisht se nuk lexohet shumë, në përgjithësi të gjitha shkruan Arlinda Causholli, frymëzimi jot ka mbërritur edhe në Norvegji. Dhe kështu u përmendën të gjitha. Dhe kjo lloj vibrimi që pati në disa shtete, mu më dha një satisfaksion e para shumë I madh, e dyta të besoja fort në atë çka unë po themeloja, çka po bëja, çka po formsoja, por në të njëjtën kohë një farë udhëtimi që unë e kisha që fëmijë dhe e kisha mendoj unë të duhur, gjithmonë kjo është eksperiencë personale. Edhe vazhdova. Kam vazhdu, gjithmonë me një cilësi mendimesh të mirë, sepse kjo është një energji e pashtershme. Kjo është efekti domino I të qenit vibrant, efekti domino I të qenit energjik, që ti, po qëse ke mendime me cilësi, automatikisht do prodhosh edhe gjëra me cilësi. Dhe gjërat me cilësi kalojnë tek
pjesa e vibrantit. Kjo ndoshta mund të jetë ajo çka ndaj, çka mund të ndaj unë me ju. Unë gjithmonë kam mbushur gotën time para se ta ndaj me të tjerët, pavarësisht se mund të jetë në tavolinë për mirësjelljet jam ush tjetrit, sepse një qofse njeriu është gjysmë bosh, pavarësisht se mund të jetë optimist që thot jam gjysmë plot, nuk arrin dot të përcjell, nuk arrin dot të ndaj siç duhet, nuk arrin dot që tjetrin në një farë mënyrë ta mbush. Kështu që kjo është pak a shumë që mund të ndaj unë me ju edhe që kam bërë për para. Kam kryu, vazhdoj të kryoj, vazhdoj të kryoj, vazhdoj të krem ide e treja dhe që kryoj? Nuk është se unë kryoj, pa diskutim që unë kryoj, shkrim e kryoj, mendime, cilësi, veprime, dakord, por kryon momente të caktuara e gjatë ditës që ty të japin atë aureolën që unë thash në fillim, që ti njerëzve dhe pa folur ti janë ndjek. Edhe janë përshëndetja me njerëz të panjohur, për qafimi që i bëjmë ne kulturave të ndryshme, për qafimi që ti i bën mendimeve të ndryshme, pa u përplas në mënyrë të hatashme, po theme, sepse normalisht ti debat do kesh, po dhe e ke debatin me shumë fines, me atë që ka unë thash në fillim, kështu që ti kryon momentet vogla që më pas bëjnë të tërën. Dhe ajo mu më kam bajtur, po themi në të njëjtin standart, si shtë agroni, edhe ndoshta mendimi, edhe ndoshta profesioni, po dhe ndoshta fiziku, sepse që kënë mëndje normalisht ty të prodhohet edhe jashtë. Dhe kryesorja është bashkëpunimi. Në qofë se njeriu nuk kryon për të ndarë, në qofë se njeriu nuk kryon për të bashkëpunu, për të përcjell atë që ka, nuk mendoj që ka do ketë shumë rezultat. Dhe më thonë, do të ketë ndoshta për momentin, sepse ne jemi edhe viral, ne jemi edhe persona që matemi me like, matemi me followers, po nuk është ajo, sepse një shutdown me pas, një sistemi tërë të bjerë, ti je si peshku pa ujë në një botë që thu pastaj që kam bërë. Kështu që janë disa gjëra që ngelin. Dhe ngel energjia ngel, vibrimi ngel, entuziasmi ngel, dhe kam përshtypjen që pastaj që edhe vështirësitë edhe gjërat kalohen shumë më mirë me këtë lloj entuziazmi. Kështu që po kthejmë edhe i herë te fizharmonika, me atë që unë e fillova në fillim. Ne jemi elementet e fizharmonikës, këto pjesë që ju shihni, dhe mendoj që ne bashkë bëjmë një tingull. Ne bashkë bëjmë një tingull të rëndësishëm, një tingull harmonik, dhe njeriu pavarësisht se i bjen disa tastave, ato fijet e fizharmonikës si ka në një farë mënyrë në masi të ndryshme, nuk ka problem. Rëndësi ka me pas një lloj dëshire, një lloj qëllimi që njerëzit me atë qëllim që ju keni, ti bëni bashkë. 3, 4, nuk është problem, 5, 500, nuk është problem, rëndësi ka që ai mendim që ju keni të vibroj me njerëz të duhur, të vibroj me njerëz që kanë të njëjtën val, po që edhe po nuk e patën, është si ajo gota që ja thash në fillim, ju e mbushni edhe e sillni pastaj me të njëjtin ujë dhe me të njëjtin hijeshi. Dhe do ta mbyll me këtë udhtim, që ndoshta është edhe një nga udhtimet më të bukura që unë kam bërë. U riktheva në Shkodër me tren, me një organizim të ca miqve tanë, që quhet e Hemingway Tirana. Ka pak, du të ketë dikute 3-4 vite ndoshta, por kjo, ma përpara ndoshta, po, por kjo fotografi është një lloj, si thosh, e para rikthim, e dyta është një udhtim, edhe unë kam quajtur shkrimin kur kam bërë për këtë treni harmonis, sepse ka pas një energji, ka pas një harmoni, ku njerëzit nuk u shtyshin në për trena, nuk shtyhen, nuk janë shtyrë si mund shtyhemi sot për çdo gjë, por ka pas një marrëveshje për të busqesh, për të përshëndet, për të udhëtuar së bashku, se fundi-fundit ne na thjesht udhëtar në drejtim të një destinacioni, dhe dikush i ka ato flatrat e vibrimit, dikush nuk i ka, dikush i ka me të pricë, doja japi këti tjetëri që si ka, dhe ky është udhëtimi dhe është individual dhe i përbashkët. Kështu që unë ju falenderoj shumë për
këtë leksion po themi mëngjesi, nuk duhet ta quaj as leksion, por është një lloj ndarje që un kisha dëshirë ta bëj edhe shpresoj juve t'ju ketë në një farë mënyrë të pëlqyer dhe ta keni përfituar disi nga ato dy tre koncepte që un mendoj që janë. Faleminderit.